Edhe çudirat nuk paskan të sosur, qytetarët shtrojnë banket pranë varezave. Me të vërtet është e pazakont. Kanë zgjedhur një vend jo të zakonshëm për të bërë piknikun e tyre. 5 persona në varezat e një qyteti janë parë së fundmi duke pjekur mish. Dhe për të ndier sa më komod në ambientet e pazakonshme, këta persona kanë marrë me vete edhe batanie, pije dhe ushqim. Nuk dihet ende vendi ku janë këto vareza, por në rrjetet sociale tashmë janë shpërndar fotografi të këtij ahengu familjar.